Kush i ka numrat e kush si ka numrat? Lejoni për fund, ta them një fjalë të fundit. Urdhra. Do të them lejoni. Urdhra. Unë besoj që shumë shpejt do të krijohet qeveria. Unë besoj që kryeministri Kurti do ta gjejë mundësi që ta krijojë qeverinë. Edhe unë besoj që do ta kemi pra qeverinë Kurti 3 apo. Faleminderit shumë për shtrimin e mirë. Pse për 4 je duke menduar? Ka dalë armën. Po unë nuk pajtona me Matoshin kur thotë që do të bjerë vendosja, sepse vendosja është subjekti më i madh e më i mirë në këtë rrugë. Po, jo shëmohu. Jo, Matoshi se ka mohuar këtë. Po tha e keni mbritur pikën kulminante tani sa herë që shkoni zgjedhjet do vini më poshtë. Matoshi a mendon kështu edhe më duket? Jo, unë po mendoj që statistika thot diçka tillë, jo unë. Sepse ka ndodhur me lidhjen demokratike, ka ndodhur me partinë demokratike. Prandaj, domthonë duhet më ndodhë dhe me juve. Sepse nuk keni përjashtim. Pjesë e këtij populli kësaj shoqënie jeni fundit. Po, s'keni ardhur nga marsi. Kjo çështje diskutojmë në debatin ashtu. Faleminderit Arber, edhe e vlerësoj shumë faktin që Arbri ja vani kontekst. Absolutisht, po, Shala. Po, në fakt nëse përmbledhim pak që tha Arbri edhe përgjigjen pyetje që i pat, në fakt po konfirmohet një farë forme kjo që tha dhe Halili që thash edhe unë që u diskutu që Kurti është interesuar me zvarrit eventualisht me quvenin zgjedhje. Ma vonë.